Ofrohet për shitje dhe qira një ambient biznesi në një nga zonat më të kërkuara të shkelura të Elbasanit. Zonë në të cilën janë përqendruar të gjitha zyrat noteriale, pranë ka gjithashtu hipotekën, Aloisin, komisariatin e policisë dhe poliklinikën e specialiteteve Elbasan, si dhe shumë zyra të tjera të rëndësishme. Është një pozicion strategjik për çfarëdo lloj biznesi, një zonë me trafik të lartë dhe klientelë të vazhdueshme. Njësia ndodhet në katin e parë, ka sipërfaqe 62 metra katror, një fasadë xhami 15 metra, e cila ofron ndriçim natyral dhe dukshmëri e reklamim të shkëlqyer nga rruga. Hapësira është e përshtatshme për çfarëdo lloj biznesi dhe ka shkallë të dedikuara për hyrje komerciale. Shitet 1500 euro metri katror dhe jepet me qira 300 euro në muaj. Një mundësi ideale për të pozicionuar biznesin tuaj në një lokacion me qarkullim të lartë dhe vizibilitet maksimal.